Ovaj cean se jednom tečili komunalt u Bujanovci. Kapen emigrant Sirijan, te aristuaren ga Bujanovci da preševa. Krije ministri Vučić, mnesar por vizit na Tiranu. Mirë mbrëma të respektuar shikues, juftoj që në vazhdim të ndiqni edicionin informativ të televizionit Spektri. Këshilli komunal i Bujanovcit ka zhvilluar sot seancën e 9 me radhë për këtë vit. Me këtë rast, është miratuar vendimi i llogarisë përfundimtare për buxhetin e komunës për vitin 2014. Po ashtu gjatë kësaj seance janë ndarë disa mjete financiare për shkollat filore, Ali Bektashi në Salc dhe Vuk Karadzic në Levosov. Në këtë takim, kryetari Nagi Parifi ka njoftuar antarët e këshillit komunal rreth donacionit të bashkëqytetarëve nga Turqia, ndërsa edhe kësaj here nuk kanë munguar kërkesat për mjetet financiare të qytetarëve. Vazhdojmë tutje. Policia në Vranjë ka arrestuar dy shtetas të Serbisë, të cilët ndaras kanë tentuar të kontrabandojnë 17 emigrant nga Siria, thuhet në njoftimin e drejtorisë së policisë në Vranjë. Në njoftim, gjithashtu thuhet se policia në automjetin të cilin e drejtonte FI-22 ka hasur 6 Sirian, ndërsa në Bujanovc, në automjetin të cilin e drejtonte DM-21, janë gjetur 11 Sirian. Të dyshuarve i është përcaktuar mbajtja prej 48 orve, të cilive, pos flet paraqitjes penale, ata do t'i dorëzohen edhe prokuroris në Vranjë. Shtetasit Sirian, të cilët kanë kaluar ilegalisht kufirin në Maqedoni-Sërbi, kanë kërkuar azil në Serbi. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Ne duam të rrisim bashkëpunimin me Serbinë dhe së bashku të arrim progres në rrugën drejt paqes dhe integrimit në Bashkimin Evropian, shprehet kryeministri Edi Rama në prag të vizitës së Aleksandar Vučić në Tiranë. Duke folur për AFP-n, Rama nënvizon se kjo është vizita e parë një kryeministri serb në Shqipëri. Vučić do të jetë mërkurën në Tiranë, ku pas ceremonisë zyrtare do të ketë një pritje gala në palatin e brigadave. Rama dhe Vučić do të kenë një takim kokë më kokë, ku pas kësaj do të takohen dhe dy delegacionet dhe më pas dy kryeministrat do të dali në konferencë për shtyp. Vučić, gjatë qëndrimit në Tiranë, pritet të takohet dhe me zyrtar të tjerë përfshirë kreun e bashkisë Tiranës, por këto takime ende nuk janë konfirmuar. Në ditën e dytë të vizitës në Tiranë, Vučić do të marrë pjesë në Forumin Ekonomik të Vienës, ku do të bashkohen kryeministrat e vendeve të Adriatikut dhe Detit të Zi. Vučić në Tiranë pritet të qëndrojë më 27 dhe më 28 maj. E ne, të respektuar shikues, do të vazhdojmë tani me blokun e lajmeve nga rajon. Qindra qytetarë kanë bërë homazhe pranë arkivoleve të 8 veteranëve të ushtrisë lirimtare të vrarë në incidentet e fundit në Kumanov. Ceremonia nderimit është organizuar nga shoqata të dala nga lufta e UÇK-së. Përfaqësuesi i shoqatës Xhavit Jashari para medjave bëri të ditur se janë ftuar përfaqësuesit të gjitha institucioneve të Kosovës që të marrin pjesë, por asnjë nga udhëheqësi shtetëror nuk është parë gjatë homazheve. Ne ju kemi bërë ftesë të gjithëve, le të mbetet në ndërgjegjen e tyre vendimi për të marrë pjesë apo jo. Këta djem janë luftëtarë të lirisë së tri luftrave dhe si të tillë do të nderohen, ka thënë Jashari. Ish ushtarët e vrarë po përcillin nga ish pjestarët e UÇK-së nga Brigada Shqiponjët e Zeza. Në homazhe merrnin pjesë edhe zyrtarë të vetëvendosjes, si Recep Selimi, Fisnik Ismaili, Albulena Haxhiu, Aida Dërguti, si dhe zyrtar të Aleancës së Ardhmërisë së Kosovës Donika Kadaj Bujupi, Jahja Luka, Time Kadriaj, nga PDK është parrus të Mustafa Remi, si dhe nga LDK Anton Çuni.
Begrizaj e Mirsad Ndrecaj, si drejtues të një grupi prej 44 personash, kishin planifikuar të sulmonin burgun e sigurisë lartë në Gërdovs të Podojevës, shkruan sot Koha Ditore. Plani ishte të liroheshin dy prej njerëzve që konsiderohen ndër më të rrezikshmit në Kosovë. Të burgosurit me iniciale BK e BB janë duke vuajtur dënime të rënda për krime, përfshirë dhe vrasje. Kështu thuhet në dokumentet të Agjencisë Kosovare të Inteligjencës dhe të Policisë së Kosovës të siguruar nga gazeta. Detajet e këtij komplotit të cilësuar si sulm kundër rendit juridik dhe kushtetues të Kosovës dhe mundësimi i arratisjes së personave të dënuar janë zbuluar gjatë vëzhgimit dhe përgjimit që u kishin bërë Agjencia Kosovare Inteligjencës dhe Policia Kosovës për shkak të dyshimeve se takoheshin me të dyshuarit për lidhje me Islamik Radikal. Hetimet kishin nisur në vitin 2013. E gjatë kësaj kohë është zbuluar se po planifikoheshin incidente të armatosur në Maqedoni. Plani nuk ishte që të shkaktonin viktima, por incidente të ngjashme me atë në Gushinës të Kumanovës. Agjencia Kosovare Inteligjencës dhe Policia kanë siguruar dëshmi se 4 persona nga grupi i Kumanovës, 3 kosovar dhe një shtetas i Maqedonisë kishin bashkëpunim me Drejtorinë për Siguri dhe Kundër Inteligjencë të Maqedonisë. Portali Ohrid Sky jep detaje lidhur me vrasjen e 5 fesh në liçenin e Smilkovës. Sipas Sasho Denesoski, bomba për mostrën do të publikohet nesër dhe ki publikim do të sjellë fundin e VMRO, DPMN-s dhe BDI-s. Zaev paralajmëroi 102 bomba, prej të cilëve vetëm njëra që do të publikohet të mërkurën. E vërteta për masakrën te liçeni i Smilkovës, dasht e padasht do t'i kontribuojë që Maqedonia të mos jetë e njëjta prej asaj dite, shkruan Denesoski. Ai hedh dyshime lidhur me mënyrën e vrasjes së të rinjëve maqedonas, madje lë të kuptohet se të njëjtit janë vrarë në vend tjetër dhe jo në Smilkovë. Pas kësaj bombe do të bëhet më së e qartë se kush e dha urdhrin ku janë vrarë fëmijët, si është vrarë roja te liçeni i Smilkovës. Informata rreth veturës së famshme të gjetur jo larg nga vendi i krimit, të cilën sipas informatave më parë e kanë përdorur njësitë speciale Alfa dhe të tjerë, vijon shkrimi i Denesoskit. Këshilli i sigurimit i kombeve të bashkuara do të mblidhet sot për të shqirtuar raportin e rregull tremujor të sekretarit të përgjithshëm Ban Ki-moon mbi zhvillimet në Kosovë, por gjithashtu do të dëgjoj vlerësimet dhe komentet e përfaqësuesve të Kosovës, të Serbisë dhe të vendeve antare, të cilët do të reflektojnë për raportin si dhe zhvillimet e fundit në Kosovë dhe në rajon. Në raportin më të ri, i cili përfshin periudhën nga 15 janari deri më 15 prill, vlerësohet marrëveshja për integrimin e gjyqësorit në veri të Kosovës e arritur në kuadër të dialogut midis Kosovës dhe Serbisë. Sekretari i përgjithshëm marrëveshjen e konsideron si një frymë të bashkëpunimit konstruktiv, ku theksi vihet mbi interesat e përbashkëta. Një çështje thelbësore për të ardhmen e Kosovës, sekretari Ban Ki-moon e quan themelimin e gjykatës speciale dhe në këtë kuadër ka përshëndetur hapat e autoriteteve të Kosovës drejt themelimit të saj. Gjykata penale ndërkombëtare e Hagës për ish Jugosllavinë i ka dërguar ultimatum Ministrisë Serbe të Drejtësisë për rikthimin në burgun e Scheveningenit të ultranacionalistit Vojislav Šešelj brenda ditës së sotme. Kërkesa është e dyta pas asaj të dërguar një javë më parë me ankesën se Šešelj nuk paraqitej më para gjykatës, siç parashikonte marrëveshja e lirimit të përkohshëm të tij. Madje një kërkesë thuhet që Šešelj të dërgohet brenda datës 26 shkort, sot sa më shpejt. Autoritetet serbe nga Ministria Drejtësisë thanë se kërkesa i është kaluar për shqirtim qeverisë, e cila do të vendosë për mëtej. Megjithatë, ministri serb i angazhuar për bashkëpunim me Hagën ka deklaruar se dorëzimi për sot është i pamundur. Ultranacionalisti serb Vojislav Šešelj gjendej në liri të përkohshme që prej muajit nëntor, për shkak të sëmundjes, pavarësisht se akuzohet për krime lufte.
Pas buletinit meteorologjik të respektuar shikues, ne përmbyllim këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe deri në takimin e radhës, mirëmbetje.